Mungesa e gjykatësve në gjykatën e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Gjirokastër po rrit numrin e çështjeve të pashqyrtuara dhe të mbartura nga viti në vit në këtë institucion të drejtësisë. Në organikën e saj, kjo gjykatë numëron 7 gjyqtar, por aktualisht trupa gjyqësore nuk është e plotësuar dhe gjykata funksionon me 4 gjyqtar, duke bërë të vështirë shqyrtimin e çështjeve gjyqësore. Përgjatë vitit 2024, gjykata e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Gjirokastër ka shqyrtuar në total 3434 çështje penale, kërkesa penale administrative, civile dhe familjare. Nga totali i çështjeve për të shqyrtuar, ka përfunduar gjykimi për 2236 çështje, ndërsa 1198 çështje të tjera kanë mbetur të papërfunduara dhe janë mbartur për të gjykuar në vitin 2025. Përgjatë vitit të kaluar, nga kjo gjykatë ka përfunduar gjykimin në total për 1521 çështje, për të cilat janë dënuar në total 259 persona. Me punën e saj, kjo gjykatë mbulon rrethet e Përmetit, Tepelenës dhe Gjirokastrës. Një pjesë e ish-gjyqtarëve të gjykatës së shkallës së parë në Gjirokastër nuk kanë arritur të kalojnë procesin e vettingut. Plotësimi i vendeve vakant në trupën gjyqësore do të sillte rikthimin e normalitetit në punë të këtij institucioni të drejtësisë, ndër kryesorët në jug të vendit.